Përshëndetje të ndërruar miq të Adria Net. Jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje dhe sot, duke ju referuar faktit që jemi në një studio televizive në Durrës, do të flasim për turizmin në Durrës. Si duhet të jetë modeli i turizmit për Durrësin, në fakt jo vetëm për Durrësin, por duke filluar nga Durrësi. A është ai në nivelin e dur dhe si mund të bëhet më mirë? Si mund të bëhet që mos kemi vetëm turizëm të lirë, por të kemi edhe turizëm elitar? Të kemi disa standarde dhe sigurisht e gjitha të jetë në favor të qytetarit Durrësit, pse jo, dhe të shtetit të cili duhet marrë dhe do të marrë taksa më shumë. Kam kënaqësi të bëjmë dije që i ftuar në studio është zoti Elvis Kotherja. Faleminderit zoti Kotherja që jeni në studio. Elvisi është ekspert i turizmit ndërkombëtar. Ju keni edhe studiuar mirë në fushën tuaj, keni edhe master mos gaboj? Jo, është thjesht autodidakt. Autodidakt. Dhe sigurisht me eksperienca të rëndësishme edhe ndërkombëtare. Po, patjetër. Okej, atëherë unë juftova në studio sepse lexova një nga artikujt tuaj në gazetën Shqip mos gaboj, ku ju sugjeroni modelin e dur për Durrësin. Atëherë, le të flasim një herë për situatën nga pikpamja e një eksperti të turizmit, situata aktuale në Durrës. Ju i referoheshi dy elementëve në shkrimin tuaj të rëndësishëm, gjirit lalëzit dhe golemit mos gaboj. Çfarë sipas jush çalon ke turizmin Durrës? Është një çështje që ka vite që normalisht që diskutohet. Mirë po, edhe synim ideja e këtij artikulli që kam bërë në Moskabë duhet të ketë 2013-a. Po. Nuk jam shumë i sigurt në këtë moment, edhe ideja ka qenë që të bëjmë një model të duhur. Pavarësisht të gjithë mundësive apo le të themi fondeve ose investimeve financiare që mund duhen nga le të themi nga politika ose nga qeveria kryesisht, po të bëjmë një model i cili nëse mund të ndiqet dhe kam përshtymin që Durrësi do të ishte një nga vendet ku do të implementojmë më mirë modeli. Po pse sipas jush në Durrës mund të implementohet më mirë modeli se në Vlorë? Po sepse ka diçka. Çfarë? Unë kam një opinion jo tim, ne kam opinion, fatikisht do të referohem dhe artikullit normalisht, sepse është një opinion, ne shqiptarët jemi pak, e shohim gjërat pak zi, ëh. Para, deri para 2010-s, opinioni im personal, por edhe shumë të tjerëve, ndoshta edhe ju i sot, ose shumicës qytetarëve sot, është që Durrësi ka marrë fund, kjo është. Brëndon me ndeshte. Jam i bindur që gjithë ata që po na ndjekin, mendojnë të njëjtën gjë. Po, ndërkohë që edhe unë vetë me këtë opinion kam qenë. Ndërkohë që rastësisht takova me një mik, ishte ekspert, s'është nevojë të përmendim emrin, erdhi në Shqipëri për një vizitë. Ndër të tjera i bëra dy vizita dhe më tha duhet të shoh dy vende, një vend kur është zhvilluar dhe një vend kur është pa zhvilluar. Nisemi nga Tirana, shkojmë në Durrës, më fal në kthehemi në Gjirin e Lalcit. E shikon Gjirin e Lalcit, i pëlqen, thotë shumë bukur, natyrë e bukur, po do investime të mëdha, do miliarda. Është goxha hapësirë e tjerë me radhë. Pa hyrë fare problemeve ligjore tokës e tjerë me radhë. Pronësia, që janë shumë të rëndësishme për investuar. Hajde po të them për pronësinë se është bazë nga ty nisë çdo gjë. Edhe tha vazhduam, nuk më dha ndonjë opinion, që ka shumë bukur, kaq mjaftonte dhe dolëm pastaj morëm rrugën prapë autostradën, kalum në diku që më duket mos gaboj diku aty kompleks, në një kompleks ato që është kompleks privat në Golem. Po privat në Golem. Edhe ndalum aty, lecëm pak në këmbë, dolëm nga bregu deri te pa të gjithën, e pa gjithë bregun, se aty duket, besoj, jo në Golem, këtu përpara që kemi këtu mbi Kavajës. Po. E pa gjithë zonën e Golemit dhe këtë. Pa dy tre ndërtesa dhe pyetja e parë që më bëri ishte tha, si është me ujin e pishëm këtu? Thashun, s'ka ujë të pishëm. Po ujet e zeza, dhe ato është problematike, me gropa, me kështu. Siç është vërtet. Duhet të jenë zgjidhur një pjesë e mirë tani. Tani, okay, dakor, flasi për atë kohë. Po, sigurisht. Menaxhimi mbetet urbane, pyeti disa pyetje kështu sa për të krijuar ide. Që sigurisht janë thelbësore. Po. E pëlqeu dhe pastaj në një moment i thashë që këtu ka është bërë kjo betejë e famshme e Jul Cezarit edhe këtij Jul Cezarit. Ju referove po i fakteve historike, po fakteve historike. Edhe aty u befasova sepse u shumë më ndonjë shumë nuk e di, nuk e kam pas ditë këtë gjë tash. Është çike çuditshme thonë. Keni këtë plazh tillë dhe keni të fakte historike, thonë nuk e di, unë jam po kaq dhe më vjen keq jam një ignorant sot. Dhe jam njëri lexuar, tha. Ishte bashkë me një kolegën e vet. Edhe tha, jo, tha kjo është nuk është tash ose duket, është ka marr fund tash. Jo, tha kjo është shumë mirë, tha. Edhe pastaj u lëvizëm, vazhduam rrugën me makinën, hangëm darkën, gjatë darkës po thonë, shikoj. I shikoni shumë zi gjërat, edhe nuk duhet i shihni këtë vështrim. Aty ka shpresë.
aty po të bëhet një plan urbanistik i mirë fillë, ti ku preket, le të themi, kuptohet, dëmi është bërë aty, thot, po, ka fond për reparacione, që mund të rikorrigjosh, kam përshtypjen që shumë pjesës hotelesh në atë vend, ose hotelet vogla kanë dëshirë vetë ja prishin, sepse nuk i ecën asë dhe gjë, sepse kshu ka shku puna aty, edhe aty është një vend shumë mirë, dhe për një stres në ullit, të themi, është vend shumë mirë. Edhe jo në Gjermani, jo të gjithë, pak se Gjermanisht, jo të gjithë ka mundësit të paguin, të themi, 1.000 euro për palkushimet. Ka dhe nga to që të paguin 300-400 euro, dhe kështë që kjo është vend ideal për ato. Edhe kjo është diçka, ideja është kjo që është diçka që është gati normalisht, nuk do shumë punë. Edhe pyetjet kuptohet për edukimin profesional, se ajo është baza. Pra ku flasim ne për aspektin, edhe kjo është ajo fatkeqësia më e madhe këtu, do të thonë që ku ne flasim më shumë për aspektin infrastrukturor, do të thotë që baza nga aty ku nis, le të themi turizmi mirëfill, turizmi cilësor nis nga edukimi, ëh. Edukimi qytetar. Jo, edukimi profesional. Nuk mjafton. Jo, është edukim profesional për zanatin. Si ta presësh turistin? Po, duhet fillon nga kamaria, duhet fillon nga housekeeping, nga ai që pastron dhomën, nga ato persona që le të themi fjalën shqip se këtu i thon housekeeper, po fjala shqip është shpimbajtës, kujdestar, kujdestar. Pastruesët e. Po pas jo pastrues, është fjalë tjetër shqip, nuk vjen tani për momentin. Pra, janë... Majordom, kush? Jo, pastruse është, po është fjallë punojset e shërbimit higjienës, ku dëgjojnë diçka e tillë. Kjo është baza, pra, duke fillu që nga shkollë profesionale. Dhe unë e shikoj akoma që nuk është, si që duhet, le temi, shkollë profesionale nuk, akoma nuk është në fokusin e duhur, në politika, pa dashtë, jo kësa, jo, flasëm për njësi, është vazhdë, nuk është e kësa, është e gjithë, ka njësë, ka ko. Akoma është, ose është në proces, nuk është se s'ka, është në proces, duhet përmirësu dhe duhet investu më shumë. Dhe ideja është kjo, edhe një nga arsye që këto, edhe një nga fakti që dolin ishte kjo, aty duhet edukim profesional, e sistemimi këtyre, që normalisht bën dhe ka privati, ose ujësielësi normalisht, po tjetë është këtim prurës, e? Mbajtja, rrethërotu dhe ambientit privat. Po jo, flasë ujësielësi si organizat. Ju elementit historik, elementit historik sigurit duhet të bëjnë autoritetet. Êshtë plus, është plus kjo. Êshtë plus, po nuk me fanë, e? A i ati ti bërë i përshtype një gjëhet tjilë. Tu është bërë muzeu i Durësit së fundi, ka është një element të rëndësishëm që se ju vini me një ujë turistike, edhe bregu ka lëvizur, por sigurisht po të shkosh në fund të Volgës, aty ndjen një erë të keqe, për shumë. Një grup turistik, kjo pra, ta fillojmë nga fillim, kjo është ideja, pra duhet menduaj që fillimisht që nga edukim profesional, që aty, në momentin që ne fillojmë, mendojmë seriozisht, unë dhe isha gëzuar, për shumë sigur thoshe, do që le të jemi 3%-4% e budgetit vjetor, diku shtohet, le të jemi, edukim profesional dhe unë do mendoja që në bazë po pra dhe unë personalisht që punoj këtë industri do i thoja që ne kemi target mirë e di që do vujmë le të themi sepse 3%-4% e buxhetit do investohet për edukim pa më afat gjatë është shpëtim për ne ëh sepse nuk të gjen gjë nga njerëz të edukum flas të edukum siç duhet nga natyra edhe ky vend tani që ka ecë nga dëshira e njerëzve për të bërë mirë për të punuar iniciativa lirë private është ajo që ka lëvizur si për marsët entrepreneurs në anglisht, si për marsi është... Auto si për marsi, sepse në biznes të vogë bëhet fjallë. Po jo, flasë... Biznes të turizm familjar ka një pjesë më e madhe po s'ka rëndësi ka që funksionon, pra si për marsi, pra nuk ideja është kjo. Dhe kjo si për marsi, sa duhet difmu, nuk duhet pengu e para fare, edhe duhet donë më shumë, dhe duhet pytur. Turizmi është diçka që nuk funksionon, nuk e bëndo qeveria, se do që tjetë puna. Ne duhet të jemi koshient dhe ne edhe politikanët duhet të jemi koshient. Turizmi diçka që bën sipërmarrës, edhe sipërmarrësi në çdo vendimarrje duhet të pyetet. Kuptohet vendimarrja ka politikën fundfare, po tiet dialog organik midis autoriteteve dhe biznesit. Dialog i le të themi që ndryshëm që tiet vazhdimisht. Sepse biznesi merr turizmi, jeni të organizuar në shoqata që të mbroni interesat, pra në grupe interesi të organizuara. Shoqatat janë, jo, nuk janë për mendimin tim, ëh. Po, sigurisht gjithë secili flet sipas personave. Si janë, siç është gjithë shoqëria civile në Shqipëri, për shkak që është pak a shumë funksionon me mënyrën e vetë, me le të themi me klane, më shumë nuk ka një shoqatë mirëfill që të jetë organizuar siç duhet. Ne kemi nevojë për shoqata të tilla. Është janë 2-3 shoqata, çdo ditë tentohet të njoftojnë, hajde bëjmë shoqata të reta, bëjmë në këtë mënyrë. Dhe jemi në një fazë që ku marrim telefonin e them se do jetë më mirë, le të themi, kjo që do hapësh ti nga kjo që është ekzistuese. Gjithë
them brakile që të rënë ke zjedhet, ke respektimi i statutit. Kishim shoqatë shumë të mirë, u organizu, ndërhyni, le të themi, me financimit e gizit, këtë zë në atë kohë, shumë mirë, u bë, kalun 3 vjetë, u bë një legislatur, dikush ishe president, e dha tërheqjen, tha, unë për salat e mija do vështë diçka tjetër. Pra, edhe në fund fare u prishë, statutit nuk u respektu, edhe shoqata ka fundu në një loj, janë 2-3 shoqata, dikush thotë, me fjellë, është një fenomen, çdo 3 vjetë përsi të bëjë njëra gjë, vjetën nuk respektuat statutit, abuzohet me statutet, nuk bëhen zjetet lira, nuk thritin, nuk lejohet kandidimi, pra është një situatë. Si në gjithë elementet e shoqërisë qytetare. Po se kupton sepse është shumë problem, ka edhe përplasje brezësh, kam përshtypjen, ëh. Besoj gjithë. Shumë ka përplasje brezësh, dhe aty është problemi më i madh. Me fej vjetër nuk do të lehtë, jo nuk do të lehtë, por nuk pranon. Ose është për mendimin tim, ndoshta jam gabim, po unë kam thënë edhe kur diskutoj me miqtë, me shokët, them që ndoshta janë ato që kanë punuar një vit, nga një apo dy vjet në sistemin komunist. Kam marrë atë infeksionin. Jo, kam marrë atë infeksionin edhe nuk jam mësuar akoma që ta pranojnë, le të themi që. Tashmë ka një reformë territoriale. Nuk është më si përpara ku ishin 400 e sa komuna, apo janë 61 mos gaboj, bashki dhe komuna. Si ekspert i turizmit në punën tuaj me turizmin, kjo e ndihmon realitetin pra, në një farë mënyrë do të ofrojë më shumë infrastrukturë, shërbime, apo e ngatron realitetin për të patur? Jo, kjo është gjë shumë e mirë, ha. Po ta marrësh nga aspekti i menaxhimit, është shumë e qëndrueshme. Normalisht dhe le të themi vendimarrja është më afër, ha. Në praktikë sezonit turistik, po ne do të flasim normalisht duhet të flasim gjëra konkrete. Jo, nuk do të flas për konkrete sepse nuk flitet në këtë periudhë për konkrete. Konkrete për vitin, për sezonin flitet në shtator, për kur mbaron sezoni. Mbaron sezoni që bën bilanc. Flitet për sezonin 2017. Jo, nuk bën bilanc fare, flitet për 2017-ën. Dhe pak a shumë e di rezultatet se çka ardh nga ky vit që kaloi dhe ke pa dobësit ku janë dhe përgatitesh nga shtatori deri në shkurt që për 2018, për 2017 le të them, ta marrim në rastin konkret, ti të kesh bërë ndryshime. Është gabim që të mendosh të flasësh për turizmin tani, për shkak këtë sezon nuk e çepon më. Ç'është promovimi është bërë? Çdo që kanë bën rrugën, ke rrugën e plazhit. Ska, ajo është po pra, kjo është. Okej, okay, hajde, do të bëne them që duhet duhet pa ndryshe, nuk është mënyrë kjo, që mirë se avash avash çdo gjë. Tash, për konkretisht për Durrësin, sipas mendimit tuaj, ç'duhet bëj politika lokale? Po sigurisht për mendimin tim, për mendimin tim, që të intrigoj turist edhe tuaj, jo vetëm turizmin patriotik ose të lirë. Jo, si ajo nuk bëjmë dhe turizëm elitar. Po ide, jo nuk bëhet elitar, nuk bëhet elitar, më cilësor. Le të themi po, le të rritet pak cilësia, po, edhe pastaj shohim se ku do shkojmë, se ajo është pastaj turizmi elitar nuk bëhet nga ndërtimet, bëhet nga njerëzit. Ne ta kemi mos e gatrojmë si koncept. Mund të kesh hotel shumë të mirë, me 5 yje, ku do gjë nga ana e... Për po sofrove shërbimin e mirë. Ku nuk pati njërës e shërbim mirë, për që të duhet, nuk mundet. Më që në hoteli më të mirë, lërë e pa kamerinjerë, lërë e pa pufetirë, lërë e pa kushinjerë, a është 5 yje. Është? A mundet? Ja. Atëherë kjo është gjithë që këtu fillon që do problem. Në njërjet e tua, unë shërbim nuk ofrohet ke. Po nuk mund në shumicën e janë vende si Kroacia për shkakun që është jugu i Kroacisë, le të themi kjo zona Dubrovniku që ka hotel me 5 yje, janë shumë mirë, shumë lart. E kur vjen puna, kur ne flasim në biseda me menaxherët e themi të tyre grupeve të mëdha, Radisson, SAS apo Radisson Blue apo Sheraton apo Valamar Club etj. Me radh, important resort, kur flasim me këto, edhe ato vetë ankohen, thonë edhe Dubrovniku që ka një shkollë shumë të famshme të menaxhimit të turizmit që janë lider në botë sot. Është kur vjen puna, është shkollë profesionale, ëh? Shkolla jo, është universitet. Është universitet për turizmi, të studiosh turizmin në shkollë të lartë. Po, më vjen është menaxhim high class, më vjen klasë shumë i lartë dhe normalisht 95%. Ne kemi vetëm shkollë të mesme mos gaboj profesionale. Të kësaj kategori. Po është, po edhe nuk është në standardet e duhura. Edhe në Dubrovnik, kur në këtë rast e flasim bashkë, thash që ky universitet njihet për networku, sepse normalisht shumica e studentëve, 95% e tyre punësohen direkt në kompani globale, hotele, çemë hotele etj. Me radhë. Edhe kur vin punët e këto, ankohen në Dubrovnik, që është Dubrovnik, që është goxha emër, dhe çdo ditë vazhdon më shumë rritet fluksi i turistëve. Pra është i problem themelor, nuk këtu të kam përshtypjen duhet të investoj. Unë akoma më mbështes te idenë që mos shikojmë për gjërat e mëdha. Gjërat e mëdha duan kohë. Që të fillojmë të shikojmë ne tani se çfarë mund bëjmë të mëgjerin e lalt, sigurisht ka probleme pronësie, ku dëgjojmë probleme, se këtu në Shqipëri nuk është vetëm problemi pronësisë fizike, është problemi pronësisë
intelektuale që normalisht nuk respektohet. Kam menduar ligjin normal... para disa ditësh. Nuk e kam ndjek, po do të them që është shumë i rëndësishëm. Ne flasim për një Europian, po. Sot flasim, po të flasësh për korporatën e mëdha, le të themi në fund fare, le të themi 30% është problemi i sepse nuk e konceptojnë dot problemin e pronës fizike, ëh. Problemi më 70%, 80% është për pronë intelektuale që diskutohet. Ku këtu kene nuk respektuar pronën fizikë, imagjinoj që më të flitet për pronën intelektuale. Ky është një nga ngërësit kryesore që hasim investitorit investimet e huja. Daloni diferenca midis shërbimit në nivel turistik të, po themi, bregut Adriatikut me bregun e Jonit. Si pas jush, me syrin e ekspertit, ka diferencë edhe ku ofrohet shërbimi më i mirë. Sigurisht bregu i Jugut është më i bukur për shkak të natyrës. Absolutisht, jam shumë dakord. Problemi është shërbimi, po. Problemi është bregu i Jugut, le të them, po kalove llogaran, do 2 orë me shku nga llogara me zbrit dërmi. Atë shumë pak njerëz jetojnë. Me njëra gjë ndodh për gjithë bregun, nga aty deri poshtë derisa arrin Saran, deri në Lukov, mos gaboj që është fshati fundit, ëh. Aty njerëzit ikin ndihmë nuk rrin aty. Shumë pak njerëz, aty nuk ka rini. Aty kthehen në verë, për shkak ku ka pushim me gjithë vinat. Ajo nuk është, është aty kam përshtypje dhe kjo është e keqe sepse këtu gjithmonë ngurrojnë thon të bëjmë shkollë profesionale dhe themi ta bëjmë Durrës. Po mund ta bësh kudo, mund ta bësh në Korç, shkollë profesionale turizmi, ja? Dhe një korçar. Po Korç duhet. Po aty ka punësi, le të themi. Ka aty rini. Fjala vjen aty mund aty mund ta bësh në Elbasan, mund ta bësh në Lesh ose ku dëgjon. Në një rast caktuar për shkak diku me qytet që është afër bregut 20 km e pyeta. Ishë mësuesi në shkollë profesionale, tash keni turizëm jo, tha, kemi, tash si ka mundësi tash vjeni profesional. Jo, si ka mund profesional, turizmi duhet ta keni. Jo, tha, kemi agrikulturën, se ajo është e rëndësishme për ne, tash po. Po keni deri 20 km larg, tash drejt të hajmë. Se nuk e kupton, pra ideja është që duhet të jesh në breg deri që të kapësh shkollë turizmi, kjo që shkollë turizmi është po ta shikosh në Gjermani, 28 mijë kilometra ka. Po pra jo, po ta Saran po ta hapësh, dhe Entropoj po ta hapësh. Po bën pra punë, po duhet, unë vetëm mund të gëzohesh këtë fakti nëse vitin tjetër buxheti 2017 do shikoja me një rritje të mirë fillt për edukimin profesional. Po sa çesh për edukimin profesional, flas për turizëm, për bujësinë, aty ku ka nevojë ekonomia. Edhe normalisht ne akoma ne vërtet flasim për investimet e huaj, po atë shfrytëzojmë ato që kemi brenda, ha. Unë vjen keq për Kazakasi për Marrës, se punoj nga mjezi deri në darkë. Edhe po ti pyesësh sot kush do të sipër Marrës, problemi kryesor nuk ta thotë edukimi profesional sepse është duhet ta ngacmosh pak ti dalësh aty, por thotë kemi problem me stafin. S'kemë njerëz me formimin e stafit. Nuk kemi problem me stafin, kaq mjafton, nuk kemi njerëz, nuk do të thotë edukum, nuk kemi njerëz e din. Kjo është gjuha që përdoret rëndom. Ne kemi shoqëri që gjuhën e huaj e kemi për pasion. Jam shumë dakord, por nuk mjafton. Nuk mjafton, por nuk mjafton. Nuk mjafton as edukata, turizëm, po bravo. Në turizëm nuk mjafton as gjuha, as natyra, male, fusha, det, ka ku të mund, ha? Po, duhet shërbimi. Tani, nga natyra është vërtet që ne kemi atë, le të themi atë elementin që është shumë, jemi shumë miqësorë, shumë, por kjo nuk mjafton, ha? Këti elementi vendosesh te profesionalizmi i lartë. Është goxha mirë. Plus e tjera që është shumë e rëndësishme është nëse nuk ka konkurrencë. Në klasën konkurrencë, konkurrencë në fuqinë punëtore ka marrë fund. Ju e dim shumë mirë, vende europiane ku bie papunësi, ku bie papunësi 95% alarmohet, do thonë s'ka nuk ka konkurrencë në fuqinë punëtore, atë është alarm normalisht. Se i thotë tjerë që unë nuk ik nga puna, thotë, kaq punë bëj, po deshemi, po deshë, thotë, bëj ç'e dush. Dhe kjo është ideja, ëh. Ka shumë aspekte, edukimi profesional nuk është vetëm për këtë. Ideja është që duhet të humbësh tregu plot. Dhe kam mundësi sot punoj ku dush. Mjafton nëse nuk nëse qeveria nuk e bën dot, nuk e kon dot me le të themi turizmin që kemi këtu. Janë ato industritë kryqëzore që janë në Europë për shkakun që duan. Punojnë 10.000 vetëm në sezon, 15.000 vetëm në sezon. Fjala vjen, nëse për shembull në eksperiencën tuaj, në njohjet që ju keni, a kanë ardhur investitorë të huaj në Shqipëri? Cilët kanë dëshiruar, si që ishte rasti që ju treguat, që vinë për studiuar fatibilitetin e një projektit madhë, për sjell... Jo, ato nuk erdhen për të parë, erdhen për të parë, kriju një ide. Po, ata erdhen për të parë. A vinë, po themi, investitor cilët duan sjellin 10.000 turist. Dhe në rast se ka, apo sa janë, nuk e di që sjellin dhe 500, sepse unë shof për ditë në Tiranë paktën, po bëse shumë shpejt dhe në Durrës, shof grupe turistike në vazhdimësi, dhe të që kjo industri është funksionale. Ja, funksion... Po, pyetja ime do ishte më konkrete, sepse duhet kuptoj nga njohjet që ju keni, edhe të gjithë ata që na ndjekin. A gjen përgjigjen e duhur nga autoritetet, një investitor i tillë kur vjen, për të parë mundësinë e një investimenti të tillë, një investimi, nuk e di, 50.000, 100.000, 200.000 eurosh,
Por nuk për... bëhet fjalë për edhe ndoshta më shumë më ndaze, turizmi është. Po pra, a vin këta do, dhe a jenë përgjigjen e dur në autoritetet? Do të themi rast jetuar, do të themi shembull që është konkret, që normalisht është, se normalisht do flasim me gjëra që jetojmë, jo me ato që mund imagjinojmë. Ndaj edhe unë ngulmoj këtë kjo që le të bëjmë diçka me ato që kemi mundësi që kemi afër, ha? Sepse është e largët koha kur ne të arrijmë që vërtet të joshim një investitor të madh, shumë e largët sepse duhet shumë punë për të josh. Do intervistoj një javë një nga milionerët e Italisë dhe interesi i tij për biznes këtu ishte inekzistent. Po gjërat kryesore ta thash është edukimi profesional që është baza një, e dyta që të bësh dur si destinacion, të thash për i shtres, le të themi më poshtë se mesme, shtres e ullet, të themi deri tek pak më poshtë se mesmja, duhet, fillimisht duhet të fillosh me nësh të kush njerëzit, bësh një plan urbanistik të mirë fillit, funksional, që le të themi se që është përmërsu tani, është përmërsu gëzan nga këto 10 vitet e fundit, le të themi dhe tani akoma vazhdon, duhet kjo, si që diskutu më bashkë, menaxhimi ureve të bardhë dhe ureve të zeza, duhet jetë perfekt. Duhet jetë perfekt. Duhet ambientet tjetë të respektohet maksimum. Duhet menaxhimi mbjeteve urbane, duhet patjetër edhe transporti urban, transporti publik tjetë i zhvilluar, dhe këto janë pesë elementë që normalisht dursit qoftë hyn nuk i kanë në nivelin. Jo, ideja është që nuk i ka, dakord. Janë gjëra që bëhen, ëh, nëse duan, nëse duan edukimin mund zgjasë 3 vjet. Por nëse duan të katë të parat, po të hyjnë buxhetin e shtetit vitin tjetër, ta fajnë për gjysmën e Shqipërisë, do gjysmën e fondit e kalojë Durrësit për ta bërë model. Sepse punsohen njerëz. Dhe po punson njerëz. Le të flasi kushdo për shkak, kushdo politikan po punson njerëz, dhe po që njerëzit kënaqë me punë. Nuk ka nevojë të bëjë qeveri për propagandë. Asnjë qeveri, ëh, po punson njerëz. Nuk është vetë konsumatore e produktit të njerëzve. Po pra, po pra, të bëjnë sigurt që të bëjnë ekuilibër midis grupeve të interesit. Që ajo taks, dhe mos e taksojnë direkt turizmin si në taks direkt, le të marrin nga taksat, menaxhojnë më mirë sistemin fiskal. Le të themi që ai turist mos e ndejë çdo vend duhet pagojë, ëh. Por kompanitë që punojnë turizëm, hoteleria, le të themi restorantet, baret, ujësielset e ku të gjemë, çdo gjë që është bën turizmit, ato të jenë, të themin, transparente, të kenë në bilancë aty, deklarojnë gjërat reale. Dhe aty është fitimi i qeverisë, direkt, ëh. Nuk flasim pas për të ardhurat që vinë nga punësimi, le të themi nga rritja e konsumit, sepse normalisht po punësojnë më shumë njerëz, do ketë më shumë të ardhur, është valutë direkt që hyn, është valutë, është valutë e pastër, nga fundi deri në fund. Pra, nëse deri sot shekullon me gënshmen, vjen valutë e jashme, pra ne kemi... Për familjen dhe për shëqërinë po pra, dhe shtetë. Plus siguri, skemat e sigurimi shëqërore, ku të gjionë gjithë tjere më ratë. Pra duhet edhe shëndetësia do të futu brënda, spitali Durrësit, një duhet tjetë nivele shumë të mira, po hajtë për themi të hapet një seksion ku tjetë i veçanë, urgjenca të funksionoj. O zot flas për aspektet ke shërbim shëndetësor normal. Po, ne nuk do të flas për aspektet që janë janë nganjëherë janë shumë të vështira normalisht, po safety and security ose siguria në udhëtim është primare. Sot po lexoj një raport që ishte për tregun evropian dhe anglez dhe të gjithë klientët vlerësonin me 65% e tyre vlerësonin një destinacion nga siguria, në hotel ose siguria publike. Nuk flas siguri në kuptimin e kriminalitetit, flas siguri në siguri për le të themi për kriminalitetin, për shëndetësinë. Jo. Siguri, flas siguri lëvizje, mobility, është jeni lëvizje, të shkosh në hotel, ti je i sigurt që hoteli për shkakun shërbim aty hoteli të ketë të ketë hoteli të ketë le të themi të gjithë masat për shkallët e emergjencës nëse ka zjarre, po bravo. Këto gjëra që janë siguri, që mund bëhen thjeshtësisht, nuk kam jam i bindur që çdo biznes e bën atë. Kur vjen puna për lidhje kontratë, absolutisht. Jo, s'kësh detyrim, thotë duhet bëj kështu këtë mënyrë, nuk e nevojta detyrosh fare. Së fund fare vjen ai menaxheri që lidhi kontratën dhe thotë po se patë nuk bëhet, jam i bindur që merrnë natën se kanë shkon del nga hoteli sot dhe thotë do e bësh, po e bën, po se bën, nesër nuk do në shkruaj kontratë. Jam i bindur natën për natën do bëj, që nesër lidhë kontratën. S'është nevojë ta bëj. Përveç flas, kjo është ideja që këtu nuk është një lodhje e madhe për biznes. Biznesi është shumë e thjeshtë. I thu këto janë rregulla, respektoj, respekton vet. Nuk është çdo gjë me forcë. Cila nga qytetet në eksperiencën tuaj intrigon më shumë turistët europianë? Për mua është Durrësi, nga Durrësi duhet nisi çdo gjë. Gjithçka nga Durrësi. Për mua modeli më mirë do të bëhet në Durrës. Pjesa që vin me det sigurisht Durrësi. Për mua dhe kam përshtypjen edhe shumicë kolegëve të mi, nuk jam me çkimi diskutuar, se s'duhet edhe ato s'duhet, nuk s'duhet t'i lëm pa përmendur. Janë shumë investime në Durrës, është gjëna gjithë ato është krim, le të themi që të mos shfrytëzohen gjithë ato.
sezoni shumë i shkurtë, fillon qershor, më mbaron. Pse nuk kemi turizëm dimëror ne? Pse është kaq i varfër turizmi dimëror? Po është do investime shumë. Letrim te kjo pjesë, të bëjmë gjëra tamam, le të fillojmë bash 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 me tjerat, ë. Vazhdojmë të bëjmë fillojmë gjëra të vogla. Vazhdojmë të gjë i kemi. Hotelet i kemi. Kemi territore të mrekullueshme. Po jam takuar, po nuk mjaftojnë pra, sepse duan ndërtu. Dhe kjo është gjë më e mirë. Kur s'kemi infrastrukturën këtu mendon mal. Po pra. Prandaj them që është, prandaj them që është më e mirë ta zhvillosh nga Durrësi. Nisë nga Durrësi dhe do të jam i bind që rezultatet do jenë spektakolare. Afar të shkurtër. Flasim për sot për netin, ndryshosh gjëra, ë. Që ndjehet ndryshim. Qyteti më i madh dhe turistik Durrësi kret. Po ka tani janë shumë arsye dhe shumë faktorë që normalisht Durrësi nuk mund të jetë. Durrësi e ke ne diskutojmë bash tani për shkak le të themi në Shqipëri për momentin funksionon 2-3 tipe turizmi, janë aventura, flasë gjithë aventura, përgjithësi, që fillon tani mbas majit, është kultura që kap Shqipërinë, po edhe rajonin gjithë. Edhe lejzhe ka filluar shumë pak. Kjo lejzhe është dielli dhe rëra. Dielli dhe rëra është produkt në vete. Produkti diell dhe rër është ai që është që mban ekonominë. Fitimi në hotelet në atë periudhë kanë le të themi akomodimi, ëh. Drejt. Në atë periudhë ka. Dhe edhe tjetra që është shumë e rëndësishme është që taksoje edhe kontrolli që duhet bërë le të themi thash menaxhimi financiar shumë e rëndësishëm. Edhe një vetë qytetar do të jenë ndurës do të jenë shumë koshient që kur bëjnë një veprim diell duhet fillojnë të kërkojnë, kemi dhënë, kërkojnë dhe hesapë fund vitit, eh? Kërkojnë dhe llogari qeverisë. Shikohet, kam paguar kaq taksa, jemi 200 biznes, kemi bërë këtë investim. Lu po investim, të lutem na kthem mbrapsh, na duhet kjo, kjo, kjo. Përsoj se bëhet, nuk është ndonjë gjë, ëh. Eh? Por thash duhet duhet koordinim. Un kam, domethënë, në eksperiencën time turistike, nuk është se kam shëtitur gjithë botën, po kam parë model perëndimor, po kam parë dhe modelin e Turqisë. A nuk është e mundur të bëhet modeli i turizmit turk që pret me qindra mira turistë, po mënyrat e organizimit me plazhe private, fshate turistike, unë do ne dal, nuk i kemi. Jo, dakor, unë do dal në një do flasim fillimisht për investimet e huaj pse nuk ndodhen në Shqipëri. Po. Dhe pastaj do dal te kjo që thoni ju. Te ky model që thoni ju, pse nuk është i qëndrueshëm dhe pse ndodhi si ndodhi me Turqinë, ndodhi me Egjiptin dhe me vendet e tjera? Po për shkaqe politike, jo për shkaqe po, modelit. Do dalim pra okay, kjo. Ajo është stabilitet politike shumë e rëndësishme. Atëherë, kam qenë në Hanover në shtator 2014, po, shtator 2014. Kisha takim në 11 me një drejtorin e shitjeve, një kompani më të madhe në botë për turizëm, është më e madhja. Normalisht, vetëm në Hanover ato kanë diku ke 8000 punonjës. Dy godina gjigande, gjysma e Hanoverit punon aty në film. Flas se turizmi këtë ka të mirë që ka le të themi ato që punojnë në turizëm, të paktën nivelet e menaxhimit janë gjithmonë stres e mesme dhe lartë, janë shumë high class. Nëse shkum, biseduam dhe ulëm të avolin me këtë edhe një menaxher i zonës, rajonit ku jemi ne, Bullgari etj. Me radhë edhe po diskutojmë lidhje me Shqipërinë, nuk kishte ide fare. Thjesht pritin takim me anë të rekomandimeve, ne erim bat një orë gjysë bashkë. Edhe më fund tha, Elbisa, Shqipëria shumë mirë, të shofë vitin tjera dhe mos bëjmë një diçka, por kam i problem shumë të madhë, më tha, a, tha, ke investimet, tha, keni këte pyti për 2-3 kompanit, më tha, janë këto, 2-3 emrat më dhej, janë prezent në trek në Shqipëria për me investime, me fillë, tha, që nuk kemi. Tha, si me ndonë, tha, që po të me i grupë, të rego 2-3 emrat, kështu të vim, tha, Shqipëri për të investu. Tha, shumë, ajo është shumë pas, duhet. Ne akoma kemi gjëra, ka qenë 2000, po katëm kemi akoma gjëra për të zgjidhur tashun. Ne tregova për le të themi për çështën e pronës intelektuale, çështën e pronës fizike etj. Me radhë për ujtësielse të edukimit profesional më thash. Edhe më tha diçka tha, ke një rast a ke kishin bërë kjo kompani ka bërë një rast specifik në diku nga ishujt këthe nga ishujt e Amerikës Qendrore, nuk e di saktësisht tani se kam parë në internet. Ka mundësi mund të jetë Republika Dominikane apo diçka afër aty. Edhe tha ke një shembull apo dush i kodha është ne jemi responsible tourism, pra turizmi i përgjegjshëm, ë. Dhe kemi shumë normalisht ta unë si menaxher kompanie, tha, që jam në nivel që jam, tha. Nuk blej kur dal jashtë Shqipërisë, tha, çoj një dhuratë, kushdo qoftë, tha, çoj më shumë se 40 euro tha, dhuratë. 41 më quhet korrupsion, tha. Tu po se pa e kanë, e ma tha këtu më ndërpreu, tha. Është ky lloj vullneti tek ne? Unë s'fola. Thashmë, është dëshirë për të dëshu gjëra, është normalisht është. Okej, okay, pyetni mirë, sepse ne kemi informacion dhe marrim informacion dhe kemi kompani shumë të mëdha që
të tilla informacionin na japin pa dorashka, sepse kanë besim tek ne, ne japim punë, ato janë besueshëm ndaj nesh, nuk duan ta humbin ta. Kjo është një nga të parë, dhe e dyta është që kur vin për investime, thë, ne nuk duam fare bëjmë kontakte dhe them, ok, me politikën patjetër, do duam para garanci politike. Që është shumë e rëndësishme. Patjetër. Garanci financiare për çdo investim që nëse nesër ndodh diçka, mos investitor, kush më garantoj që sepse normalisht duhet sigurohen me dorë investitor. Se nuk ka bën njerëz, nuk e merr njerëz për sipër. Gjithë fondet se normalisht ju e dini gjithë kur bëhet fjalë për investime ndaje, nuk është se do hy vetëm hotelier, ja, apo kompani, janë gjithë kompani ndërtimi, airlines, ku dëgjojnë, kompani udhëtimesh. Jan bankat brapa, bankat e investimit, por janë shumë aktorë që luajnë, dhe normalisht ai që është lider i do të bëjë gjërat e sakta. Dhe normalisht e para do nuk na lejohet që të bëjmë një kemi pas një rast që kemi bërë një dikur flitet që është bërë, nuk e di është çështje gjyqësore tha, që flitet që është korruptuar kompania jonë nga e korruptuar një lokale ku dëgjon një person politikan diku. Dhe që nga e kota ne kemi ndërprerë marrëdhënia shumë strikte, thonë, dhe ne ata dumpje, me nuk ka duhet ta fare. Politikisht kemi mbështetje, kemi garancinë, kush ne garantonave për investimet. Tjetra që është shumë e rëndësishme është ta ne dum kontakte direkte me lokalet, thonë, kur shkojmë investojmë le të themi, duhet shkojmë atje, bisedojmë direkt, nuk na duhet neve tha. Ndërmjetësues. Qeveria ata duhet një zyrë atje ku shkojmë të marrim informacionin, të dorëzojmë letrat, dokumentacionin, më thash. Kemi të qartë infrastrukturën fiskale, që është shumë rëndësishme. Që jemi, ne jemi, do shta mund negociohet një tjetë, le themi, për një periudhë kohë tjetë specifike, por dhe mu ajo që është mund të egzistojë, nuk ka rëndësi. Por që, në fund fare, ta le nuk ta duhet më qeveria, na duhet i zyrat, ja tha që të duhet, qëmë dokumentat, nuk ta duhet. Po, se duhet më shumë qeveria. Po, për në qeveria, ok, dhe duhet momente parë, kur hapet rrugë, po, ali, tha, aji që është i pare i qeveris, normalisht, to, tja, ku është zyra, shkoni, investoni, edhe mund, që të njohë diqka, unë garantoj që me liqë. Si që thatë ju, kemi akoma të ne kemi, kemi ne. Po dhe ato e kanë tani. Jo, po pra, edhe ato e kanë ama. Po ne kemi, po thatë kanë e dinë informacionin, ne mendojmë se edhe në herë shumë raste mund vjen përqesh kur pyesin pse s'ka investime tuaj. Po pra se dinë realitetin ato. Po. Kalon 25 vjet ato i marrin informacionin. Ju sugjeroni një performancë tjetër të qeverisjes. Po politikës përgjithësi, nuk është qeveria. Politika përgjithësi pavarësisht kush është. Absolutisht duhet tjetër përqasje. Sa më tepër liberal. Klas fillon që atë tha, mos më duhet fare as ai personi që është drejtues lokal atje, mund duhet thjesht qytetar ai që ka shtëpinë afër, ta trajnoj familjen ku dëgjon. Ket pronësinë, të ketë të drejtën. Ja, pronësi, jo, pronësi është tjetër, po flas duhet të komunikoj me personin që është direkt që të përfitoj. Pra normalisht unë po bëra. Po unë po bëra le të themi një hotel të madh në një zonë që është fshati le të themi që është i fshatit mbrapa, do përfitojnë ato se do shkojnë gjithë hotel, ë. Këta vjen. Sigurisht do bësh një strukturë 5000 dhoma, jo 5000 kanë mundësi të shkojnë në hotele me paguën nga 2000 natë, fjala vjen, ë. Po ato që janë mbrapa në dy zona do të punojnë. Po këto do të thonë, shiko, rregullosh shtëpinë, bëj një dhomë tjetër ku dëgjon ose sistemoje. Të do më vinë më shumë, kështu që i sjell edhe. E kupton është edhe ka ai diçka që po edhe Shqipëria ka vënë vetëm për një, të vinë një i madh. Po të vinë një i madh, trajtohet siç duhet. Të tjerë janë rresh mbrapa, njësh. Se nuk të rrin ato, janë gjithë majmunë, janë të gjithë, po hyrë njëri i madh. Jo, po hyrë një i madh. Vetëm nesërmen. Jo vetëm në turizëm, po në të gjitha fushat. Dhe duhet të dal, tani ai i madh jep garanci kur hyn ai do thotë se ka marrë të gjitha përgjigjet optimale për ta bërë gjë. Është deri tash nuk kemi. Është brand, po pra, është brand. Tani po hyri brand, brandi ka marrë fund, nuk diskutohet më, ha. Ne duam të bëjmë gjërat, nuk thyn. Ai duhet ty dhe ka dhe diçka tjetër të parë të strukturës si funksionon. Ka kompani të mëdha që ai po nuk futet hotelin vet fillim nuk e hap si treg fare, do të fusi vetes sepse do të përfitojë. Dyshim se do të shërbimin e. Kjo kompani që flas unë, që njohim gjithë, jo kjo imje, por çdo kompani tjetër, se pun që normalisht është e njëjta gjë, këto kanë investimet e veta në hoteleri, në kruizer, në çdo gjë, në menaxhim software ku dëgjojnë, por çdo vend investojnë. Në travel management çdo gjë investojnë, transport, airlines, çdo gjë. Pra, i kanë, si më thënë, kur shkon një destinacion, ai do të çesë 70% të produktit, le të themi qarkullim do ta lë brenda kompanisë. Se ka grupin e vet. Normalisht do të çesë avionin e vet, do të çesë fluturimin e vet, do të çesë hotelin e vet, do të çesë edhe le të themi hotelin e vet. Gjigjesh i modeli turk nuk bëhet dot në Shqipëri. Jo, ja një sekond, do të vij, do kaloj aty. Hoteli ka të veten dhe ajo që konsumon këtë vend është fuqia punëtore, ë, që është goxha mirë. Krau i punës. Është kultura,
që shumë rëndësishme, është ushqimi, që është goxha e madhe, pse? Është volum, ëh, le të themi, kam përshtypjen 50% gel këtu, 50% i duan. Po po. Vetëm vetë. Po s'është pak 50%, ëh? Jo, 50% e rit ekonomi nuk e di sa përqindje. Po nuk e di edhe kompanitë më dha. S'ka nevojë pas edhe dursi, po edhe nuk ka nevojë, po ne duhet të fillojmë krijojmë për modelin tonë një herë. Ne duke krijuar modelin tonë kemi gjasa që çtojmë pse ta ofrojmë të tjerë dhe gjithmonë duke pas mendje që ai zotëria atje thot mbi 41 herë më shumë opsion. Unë në dhe duhet të dal, do më ndër, do të mpres, do më falësh, do të ndërpres vetëm për diçka që duhet të them. Pse modeli i Egjiptit, i turizmit, i Turqisë tani që po dështon, të pak me perëndimin po. Pse dështoi Tunizia, Maroku, ëh, gjithë kjo pjesë, kjo zona, le të themi veriu i Afrikës. Bravo, pse dështojmë këtu? Këto dështojmë sepse këto kishin një model të klonum. Këto kishin edhe korrupsion, kishin edhe turizëm. Tani duhet zgjetësh, o të marrësh korrupsionin, do marrësh turizmin, ëh? Drejt, duhet dalë shumë të dalë në thikë tani. Hm? Nuk bëhet më ndryshe. Po Turqia modeli, nuk është e dështuar, nuk e di për shkak të atentateve terroriste së fundi ky vit mund të jetë sfidë. Po nuk është, nuk është, i dakord, nuk kanë akte terrorie, është problemi politik, politikisht, ka probleme politike. Po politika normalisht është ajo që acaron shumë gjëra, ha. Padyshim. Një njeri kur fillon të bëhet merr tel jashtë vetes tip, për shembull, ose fillon të krijon konflikte me lider të mëdhej pavarësisht situatave, ku do shkaktoj probleme. Pra jo, korrupsioni e fillon të turizmit në Turqi. Po bash, jo unë, me fjalë të gjitha jemi koshient, nuk është problem politik, përderisa tregu rus nuk reagon. Europa perëndimore, Turqia. Motori më i rëndësishëm turizëm. Stambolli vetëm ne kemi lëvizje Stambolli me grupe kryesisht skandinave etj. Që fatmirësisht vazhduan edhe pse kishte Stambolli tani për shkakun ka filluar javën që shkoi ishte më ndryshë grup, një grup që kishte, ishte më ndryshë, kishte më shumë njerëz. Pastaj përpara kësaj ishte absolutisht zero. Vetëm dy grupe kishte, 2-3 grupe gjithë Stambolli që është destinacion jashtëzakonshëm. Është jashtëzakonshëm destinacion. Edhe kam përshtypjen që thash duhet më parë jesh ikon modelin e Francës. Shkoi në Iran dy herë vjet, dy herë qelloi, një herë në janar dhe një herë në Paris, le të themi. Një herë në janar, një herë në dorë të vitit kaluar, kur vjen puna, kur qesh mars të vit, ishte plot, nuk kishte vend, nuk kishte hotel, nuk kishte dhomë. Pra pse atje lajthisin ato institucione për një moment lajthisin, po jo që të dalin jashtë lojë, ha? Jo që të jenë gjithmonë. Pra korrupsioni nuk është endemik ose nuk është pjesë kryesore e jetës së politikë, bravo. Mentalitetit shoqëri. Jo, mentaliteti çdo shoqërie ka, kur po e lehet bëj korrupsion, do bëjnë korrupsion, çdo asnjëri nuk do me pagu taksa. Po bëj sistemi thonë. Normali sistemi, pra lajthi sistemi, ndodh diçka. Lajthi sistemi i sigurisë, dolën problemet. Tashi, me që jemi drejt fundit, më thuaj në perspektivën që ti mendon për turizmin, ne bëjmë politikë dhe kemi thënë vin 3 milion fusim dhe emigrantët në shifrat që ata kthehen në shtëpi në institucion turist sepse kanë marrë pasaportë të shtetit nga vinë, e shef perspektivën më të mirë apo më të keqe për këtë sezon turistik që kemi, për Durrësin, po gjithë Shqipërinë pse? Unë e shoh, po do ta ri përsëris, për shkak të sipërmarrësit. Sipërmarrësit, po theksoj, ëh. Si për marsit, si institucion. Nuk flasë për një, por flasë për gjithë, po, hotelierët. Ky vit do jetë pak më mirë se sa vjetë. Në shua? Po. Unë e shpresoj atë që do jetë më mirë. Se kanë filluar të ofrojnë shërbim më të mirë, kanë filluar të mësojnë. Po, kanë filluar, po zhvillohen me mundësi që kanë për torturohen, për rrobaten, por kanë filluar pak më mirë. Po, ideja është që të kthyjmë atë imazhin e keq të Durrës. Durrësi është bërë, le të themi, vend që vishin, nuk jam kundër kosovarëve, po vetëm kosovarë kishte, apo jo? Po, dominant. Tani nuk duhet të kthyej çika, jo, duhet të kaloj në një standard stat tjetër. Ne kam filluar, kam parë dhe më vjen mirë që shumë hotelierë kam taku për punë etj. Dhe më shikoj që unë shikoj 2017 dhe shikoj më mirë, e shikoj nga ana e supermarketit më mirë, por imagjino të futet edhe ndihma e qeverisë. Dhe unë do të sugjeroj dy gjëra që janë shumë të thjeshta. E fundit fare është kur të bëhet i buxhetit për 2017-ën duhet kursen për një gjë që e para është edukimi profesional për profesionet. Ka prioritet ke qeveria edukimi. Po tani u po, jo kam dëgjoj, kam 100 mijë në 9-ën që dëgjoj,
E kupton dhe ka një problem tjetër. Ne kur bëjmë diçka për të reformuar dhe bëjmë alla shqiptarçe. Apo shkojmë në Europë. Ha? Po, duhet të shkojmë në Europë. Tani pse mos e bëjmë atë modelin e shkollës profesionalësi në Europë, që ta, ha? Sa aty do shkojmë? Tani e them, hajde bëjmë si shqiptarët, pastaj pastaj me hy, po. Pastaj kur të hyjmë pastaj ta bëjmë si Europa, po nuk bëhet, pra duhet të bëjmë në fillim. Ndërtoj, unë nuk po them është, ajo shkolla profesionalizë koncepti është. Por ideja është kjo që po të bësh shkollë profesionale, do të fillojnë të funksionojnë edhe aktivitetet sipërmarrëse, ëh, edhe sipërmarrëse duhet të organizohet. Po shteti nuk mund të vetëm jemi vetëm vend po pra kuadrot, jo është dual system, është sistemi dyfisht, është sistemi dyfisht, është funksional dual system e ka. Është sistemi që ka lindë në Zvicër dhe është aplikuar sot doli Spanjë, ka ky sistem doli Spanjë, firmosi kush i Aznari ka qenë duket me Merkel nat vit firmosi kontratën për të nxjerr Spanjën. Dhe nga dikimi personal doli Spanjë nga kriza. Dhe sot është destinacion me vizituar me 60 milionë, ëh. Pra, janë modele, janë thash, shqiptari ka gjë që punon nga mjesë deri në darkë. Nizet punën në orën 7, e morën shumë mend. Por duhet ndihmu, ëh, duhet ta pyesësh ora çfarë halli ke dhe çfarë duhet ndihmoj, si duhet mësoj, ëh. Dhe duke mësuar, fillon të bëhet më rentabël, të bëhet më i vlefshëm. Dhe ku kam vështirësi që duhet investoj ke ky aspekt dhe dytat mos bëjnë më kështu. Ok, nuk jemi keq me këtë rilinë urbane, po atë fokusohu këtë durës, si bëjë gjë në durës. Dhe po rrimi vitë, ne nga jemi, nga zonë ku jemi, s'po duma, të pakë mës... Jam të akord me këtë koncept rilinë urbane, po rilinë dhe një herë, bëjë një shembul. Pra, edhe rritë, edhe qëndrojë ke koka. Të investohet jo vetëm... nga qeveria qëndrore dhe lokale jo, në turizmin e durës si qytetit më i madh. Duhet pra nuk ka më, turistik. Nuk shkon më, tani u bë kaq vite, tani rrugëlinë, nuk rrugëlinë do të gjithë, rrugëlinët pjesë, aq fonda janë. Shko fokusohu diku dhe të jep rezultat këtë model shkon ndiqje me tjerë, pse. Është shumë e thjeshtë. Ky është mendimi im, do të shajm gabim, por unë akoma duhet të jem normalisht ne si përmarrëse të kemi këtë që jemi duhet të jemi optimist. Bazem gabim. Po, drejt. Okej, okay. Unë ju falenderoj që dhonë ju falenderoj për eksperiencën tuaj në studion e Adrianet, një televizioni i qytetit turistik historik, ka elementë historisë që duhen nënvizuar dhe duhen bërë më të lezueshme për Durrësin, që është themeli. Duhet edhe diçka tjetër që duhet ta sqaroj. Është ne jemi vetëm thënë në botë që shoqatat organizojmë nga Koka. Jo nga grupi interesit poshtë. Ata duhet të zgjidhin njëri tjetër. Jo, ta, nuk e zgjidhun Durrës, e zgjidh ai Durrësaku me njëri tjetrën, ëh. Pra nga poshtë, dhe në fund fare mbledhesh lart, atje lart vendos se kush do jetë e gjithë figura, ëh. Sepse nga kjo shoqat, nevojat e kësaj shoqate këtu poshtë me shkollën profesionale, me bashkinë apo me administratorët e qytetit, ato janë që do vendosin. Tani nuk mund ta komandojmë nga Tirana. Okej, okay, edhe një herë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues të Adrianet, bashkë do të shihemi javën e ardhshme. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.